Përshëndetje miq, jemi pranë Bonevetit. Boneveti ka organizuar kompet verore. Në kompet verore vinë shumë fëmijë dhe argëtohen, dhe përmes lojrave ata mësojnë. Se cili kamp ka temën e caktuar, kompi im ku unë kam ardhur e ka temën e filmit, dhe ne tani do t'ju tregojmë diçka rreth filmit. Ky është kampi i filmit. Ne në kampin e filmit tani ka diskutojmë se çfarë do të bëjmë në filan, në një dokumentar. Jena gjithse i 4 grupe. Grupi jem e përbën Blendi, me duosis Bora dhe Mërë. Ne dhe të fonim se si ka duem dite në kamp, në kamp, dhe qëfar aktivitet të marim. Grupe tjera, a diçka, hajde të shojmë së bashko. Shumica grupave po bëjnë një djetë të ndryshme, po shkuva e se qëfar të të fjasit. Këta po fjasit se qëfar të të bëjnë grupës të qëfar të të bëjnë. Dhe disa në të njësa ka njësë për të bërë kërë të të bëjnë. Sot kënë ordojnë Kënja mënë e Gjakovës, kënja mësu me ndërës projektuarën me dojtë filmi e një kranjë. Sa përsheni është kinemaja Gjakovës, që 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 këtë në akse vende për me po film. Kam kom mësu me përdor programin e Scratchit. Me këtë program ne mund të bëjmë video lojra dhe animacione të ndryshme. Ja pra loja ime të cila quhet loja me top. Në kampin veror të filmit e kemi përgatitur një film me figura po pazër. Një kam kemi me sekret, një sekretimi është qytje. Këtë dorat do t'ja jap ati. Këtë dorat e me dosi do t'ja japin dritit. Përshëndetje, ne gjatë kompit kemi mësuar për programin Vegas. Programin Vegas është program në të cilin ne mund të editojnë video. Tani unë do të editojnë një video që kemi bërë gjatë kompit.